Ajo që para 22 viteve u përjetua, tani u vizualizua. Historia e Fahrije Hotit nga krusha e madhe që kishte humbur burrin gjatë luftës. E betejën për mbijetesë e kishte plot paragjykime u finalizua me filmin Zgjoje. Pas sukseseve ndërkombëtare, ky projekt artistik ju prezantua dhe studentëve të shumt nga Universiteti Veror Ndërkombëtar i Prishtinës. Tu preka shumë edhe se më kujtojshin disa pjesë kur prindrit, kur umbleshin bashkë dhe bisedojshin dhe tregojshin kohën e luftës e si kanë përjetu kohët kur kanë ardhë me i dubu prej shpijave tyre, pasaj kur kanë cëndruat janë Sërbi, kur janë këthin Kosovë dhe nuk e kanë gjetë shpinë si shka qenë. Ani se vetë nuk e kishin përjetuar, të portretizohet një ngjarje si kjo e Fahrijes për aktorët e filmit ishte goxha e vështirë. Ata që e kam përjetu të merin janë akoma gjallë, është jashtëzakonisht e vështirë me e portretizu dike që e ka përjetu në lëkurën e vetë gjithatë të merë dhe akoma nuk e din se ku i ka të dashunit e vetë. Përveç studentëve kosovar me historinë e këti filmi, unë janë edhe student të huaj që si pas prorektore së UPS ka një domethënje të madhe. Për me studentë dhe profesorve që janë këtu, të shojnë edhe njëherë se qëfar ka, si është historia ose qëfar ka ndodhur në Kosovë. Zgjoj ka arritur të jetë në garë për kualifikime në kategorinë e filmit më të mirë ndërkombëtar në Oscar.